Na imer të Zotit të gjithë më shirëshmet, më shirë plotit. Për shëndetje, paqe e Zotit qoftë mbi ju, të nderuar miq, anë mban botës. Kësaj radhe do të bisedojmë për durimin, apo në gjuhën popullore, sabri. Arsyeja pse e kam marrë këtë tematik, është se një miku im në TikTok më pyeti, tha, e dashura motër, Zoti ta s'ka sprovuar me marrjen e djalit, me humbjen e djalit. Por kohëve të fundit, shumë po na vdesin të rinjë dhe po kemi vdekje të papritura. Prandaj, kemi shumë nana të lënduara dhe të donim që nga ana juaj të na i qetësoni pak zemrat e nanave të cilat janë sprovuar me vdekjen e vlatëve. Normal, çdo lloj vdekje është e idhët. Unë kam përjetu vdekjen e nanës, vdekjen e babës, vdekjen e vllau të ri 52-3 vjeçar. Mirë po, sikur se humbja, vdekja, kalimin në botën tjetër i evlatit, nuk krahasohet asgjë. Prandaj, sabri është një ndër elementet më kryesore i cili na jep edhe energji, edhe na jep shpërblim. Dy gjana mundesh mi arrit prej sabrit. Edhe energji e man vetën fort, e man vetën qëndrueshme, nuk dorzohesh, nuk pin barna, mundohesh, do me thënë, normal vujtjet janë, po njeri është krijesë e dobët, edhe kur e dim që një person i cili na mungon edhe ka qenë shumë i mirë, ti të mungesa e ti të preke në shpirt. Por edhe kur e din që një person ka bo shumë veprat mira, edhe nuk e ke, atëherë përshkak veprave të mira ti, ti e ndin një munges shumë të madhe edhe je lënduar në shpirt. Prandaj, për shembull, ndonjëherë nuk mund ne nanat ta majmë veten, prindrit, sidomos nanat janë më të ndihshme, sepse fëmijët e tanë, të cilët kanë ndruar jetë, kanë bërë vepra të mira. Edhe sa herë të kujtohen veprat e mira, edhe ti e din që nuk e ki atë njeri që të ka bërë vepra të mira, ty e ndin mungesën dhe qanë. Rasti djalite. Kur ai, nëse e ka marrë një gotë ujë me pi, kur nuk e ka pi, pa pytë, mamë, më zdeshte ujë. Tash mu ajo më mungon. Po edhe prek ndjenjat e mija, edhe lotim shkon. Kjo është gjë normale, me qajtë, për veprat e mira që ti ka lanë djali jotë, vajza jote, momentalisht ka ndru jetë, është gjë normale, por nga ana tjetër, për hatër se jemi mirë njohës Zotit, se kemi ndoshta edhe dikon tjetër, po edhe mos passhim edhe dikon tjetër, se ka raste që ja ka marrë komplet familjen, prap na e kemi Zotin i cili na ka premtu dhe beshiri sabirin. Jepi myshde, do t'i japi myshde, durimtarve. Prandaj, najherë, edhe lotin e fshehim, edhe mërzin e fshehim duke majtë vetën, vetëm e vetëm, mas mi lëndu të tjerët, që janë plot energji, plot dasma, plot dashuri, plot të mira, që ndoshta edhe ata nuk e din që ka kam ndodhë mas 5 vjetë. Prandaj, ti duhet me pas kujdes me emocionet e tua që mos me lëndu tjetrin. Me pamjen e tënde, mos me lëndu tjetrin. Sepse, profeti Muhammed thot,
Mos u qeshni para ata ti që është i pikëlluar. Shikoni, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e ti. Duhet me pas kujdes, nëse dikush është i pikëlluar, kujdes, mos e trego gëzimin tënd. Prandaj, edhe s'duhet mu i dhnu nëse nuk i shkohet në përdarës. Mama i ka bo 7 muja, ma 8 muja, ma 1 vjetë. Nëse nuk mundet me shku, mos ju i dhnoni sepse ajo s'ka që ty me të pa të hidhruar. Prandaj, ti du të me qenë shumë e gëzushme, si nën, që Zoti ka dasht edhe të ka provu me marrjen e evlatit. Se këtë sprovë, Zoti nuk ja jep çdo kujt. Zoti i shikon sa janë njerëzit durimtar, edhe Zoti thot, kështu në Kur'an, une do të koncentrohem pak në shkrimet e mija, nga se i kanë nxjerr disa ajete kuranore, të cilat thonë kështu, innema ju vefa sabirune eqera humbi kajri hisab, thot. Durimtarët, Allahu do t'i shpërblej pa kufi, pa hesap, bi gajri hisap. Qka, si mas këti ajeti kuranor, qka na fitojmë dhe qka na humbim nëse nuk kemi durim? Numër një, kur t'i vdes e vlati nanës, Zoti ende pa dalë ku foma pri shpis, i thot me laqeve, shkoni në atë shpi, shikojeni nënën e vetë, a është razi me që ja ku marë djalin, apo është i dhënu me mu? Nëna thot, inna lillahi wa inna i lehi rajiun, na jemi të Zotit, edhe Zotit kemi mu këthy, jo vetëm qatë ditë, po gjithmonë, tan kohën, nan, motër e dashur, zonja e dashur, që je lëndu, tan kohën, ki me përmend, po na jam i të Zotit, shpesh herë unë mërzitëm, tham, wah, Ahmedi jem, s'po hecë për mi tokë, Ahmedin e kom tokë, burim thot, po prit bre sabër bre gruese dhe na, që atje kemi me shku, atje kemi me shku, Ahmedi po na pretë, po më fladitët, zemra. Që do me thonë, kjo po përkon me ajetin kuranor. Inna, lillahi wa inna i lehi rajiun. Sa herë të mërzitën, ni, thoni po edhe na jemi të Zotit. Edhe na atje kemi me shku. Tash, kur veç nuk e ki djalin tonë njët, ose një të dashur që e donë shumë, qoftë nana, qoftë baba, ti ki një arsye ma shumë me dasht jetën tjetër. Ti ki një arsye ma shumë mës me dasht shumë këtë botë. Sepse njerëzit e mdhej, imamët, janë lutë Zotit, o Zot, largo ma dashunin për kësaj dynjaje. Sepse njeri u kur ka dashunit madhe ndaj kësaj dynjaje, a i nëjherë bohët edhe arogancë. Keni pa, kur o kon dikush fukara, o bo pasuni e ka rrit mendjen, nuk e njef njerëzit. Po, shiko, ti punon ta njetën, punon për këtë dynja, punon për pare, shpirtin ton, gjumin ton dhe prish, punon 10 vjetë për me ble një vetur 10.000 euro. Shpirtin ton, trupin ton, shëndetin ton, knaqësin ton dhe e ke lënë anash për me bo një shpi, për me bo një sen, një sen. Prandaj, imamët kanë thënë, o Zot, largoma dashunin dhe i kësaj bote. Nuk do me thënë që me ta largu dashunin dhe i kësaj bote, edhe ti me jetu si kun shkretin. Po do me thënë që mos mu dashuru ndaj lukseve, sendeve që janë të shtrejta, të panevojshme, sepse ti kur e blen një këmish 200 euro, e fukaroja ndoshta me 2 euro shkon e merë në second hands, ti je tu ja reklamu firmën e ati jahudis, apo krishterit, apo muslimanit,
Ti me qato 200 euro, jo që është ekstra ekstra ma ndryshe, se është material, nuk ka shpirt. A 250, material, është pendish veten edhe me 2 euro. Prandaj, në atë moment ti e ke bërë një vepër shumë të rëndë, sepse shumë të jo lakmueshme te Zoti, edhe herdo kur do, Allahu për dredhjes, për shkak ndarjes të pa, jo ta maqar, po, pa e kursy, që s'ke kursy parën për me dhonë dikujve një fukaras, për me bo një punë të mirë, për me shtyp një liber, që sa her ta qilë dikush atë libre, në opë se va për ty të shkonë. Ati sa her e lanë atë këmishën e 200 euro, i thurë nonës a ndimës e shpisa, e kujdese 200 euro e komplet, ka bo robë ma ajo këmishtu, si shembul e mora. Prandaj, imamat kanë pyto Zot, hekma dashonin për kësaj bote. Prandaj, edhe kur të vdese vlati, Zoti i qonë me laqët, edhe i thotë, këqyrë në është razia, jo non. Qësë është razia, jo non, me qatë ndodhi, Zoti ka me thonë, ndre që janë një shtëpi ma të bukur në gjenit, prinderve me vlatin e vetët kënaqët. Prandaj, non e dashur, motër e dashur, zonë e lënduar, nëse të ka sprovu Zoti me marjen e vlatit, ta kesh në dije, t'jesh në dijeni, se Zoti me laqët i ka urdhnu me të ndërtu një shtëpi, me u kënaqë me vlatin tëndë në gjenet. Por, për këtë, duhet sabër. E, qka krijojmë ne me sabër, qka fitojmë? Edhe qka humbim prej sabrit? Do të shikojmë në video në radhës në vijim. Por, ju lutëm, mos përtoni, bëjeni subscribe, abonim me të kuqe, juve ku, asgjë nuk ju kushton, po për mu, m'jep vullnet, m'jep dëshirë, që sa ma shumë me shkarku vetën për këtyn, ve punve dynjas, me gjithë kohë, me dalë, me bashkë pisedu, dhe me shpërnda sa ma shumë fjallën e mirë, fjallën e dashur, fjallën hyjnore të krijuesit i cili na ka krijuar. Këto ishin disa fjalë për durimin. Tani do të vazhdojmë në pjesën e dytë, çfarë fitojmë dhe çfarë humbim nëse nuk durojmë.